Καλό είναι το ταξίστη. Coco Jumbo, ay ay ay, Coco Jumbo, ay ay ay. Άιντε Τυράννα, άιντε σε είκαμε, δεν είδουε. Άιντε Τυράννα, μότρα, πρ Τυράν, δώστα, ποντέσε. Άιντε Τυράννα, ρε δεν είδε, ο, μάι, άιντε, τσάμπερ. Μυρ πρ Τυράν, ε. Φούτου, direct, φούτου. Φούτου σε είκαμε. Είκαμε, άσου σιρ. Τσάμπερ, πρ κούιε. Πρ Τυράν, πρα. Πρ Τυράν, ε. Επό μύρ, σε ήγκη. Το ήγκη διρέκτο με. Πόνο τυράν το ήγκη μου, ούν ποθέ μα είτε τυράν ακτος. Επό το ήγκη αθώσε, είτε Κακαβία, είτε Γυροκάστρα, είτε Σαράντα, στο ότι είμαι υπερ τυράν. Ρος. Για μας εμάρει μνοή τιέτρο. Έτω, τα λούτα εμσούμ, σε ένα ώρα 12 καν προβήμ να τυράν, δε... Και προβήμ, να 12 να τυράν. Πω. Σα και ώραν. Νοντ. Νοντ. Πω. Πω δέμι, αλλά εσείς βέμι, όμως με τρέν το ήγκη μου. Ρος. Ωραία, μως ερούα, εφάρε, μως ευρύτμαν, εφάρε. Ça ben non che si che c'è. Mi fa l'endere, io si che nice punto. Un per te sportuar njerëz ditë jam valla, nuk jam për jam sosia vet, kupton? Të fal po cigare në makinë. Po çka cigare në makinë? Ske pir në njerë cigare. Dëmshme, nuk. Është dëmshme. Po jo valla, un mir jam. Jam përsit po është dëmshme për pasagerin zotri. Ore nuk është fare dëmshme valla, un këtu çka s'kam pirë te makina ime valla, kokainë, bar, hashash, çumë gjilpër të kuqe, ndonjëherë ja kthej kshu me verë. E ktheje dhe ecë për para. Mos u tremë, mos u tremë, se shaka, o quni. Shaka, bën gjagji shaka, dhe, qeshti. Qa bën në një? Mirë, mirë, falemderit. Andi nga Tirana, dhe, nuk më the, me qa meresh? Unë studio, jam në shkollë. Në shkollë jeti, po. Studion ti? Po. Student? Ku studion? Të Universiteti Arteve jam, për klarinet. Oh. Për klarinet? Po i bi në i qik? I bi mirë? Po. Ha? I bi e dy erë në ditë. Dy erë në ditë? Po. Moshën tënde un 4 herë vallaj fa njën mëngjes, njën drek, njën dark e një natën para se të flija gjum. Nuk e lija kështu. 4 herë. 4 herë kënaqesh Allah. E që thua ti? Po. Që thua ti kam rënë një herë këtej nga kjo rruga un po herët shpejt. Edhe ka dal një polic, një barkdër, ore nuk më lëshonte fare Allah, donte o prit çik pasagjerti. Marim çik ta se mos i kemi rrugës. Po, këtu sam për Tiranë. Po. Hajde la, si e? Për Gjirokastër mu. Hajde, direkt. Si hajde. Direkt la, për Gjirokastër. Gjirokastër. Ore, këthejemi, kemi kolla, këthejemi, kemi kolla të këthejemi. E ma mbile se ja ku është Gjirokastër mu. Ja ku është bër rruga, la, është bër rruga. Vajtë mërdhëm, vajtë mërdhëm. D'akord, në regull, po thjesht të vemi në orar, sepse unë kam provim, zotri. Direkt, o bur, direkt, direkt, la, mos u mërzit. E ma, vajtëm. Rimos volti ma ja qakofin. E ma vajtëm. Pak se morëm këtu e... Quam në siklet, quam në botës, mos u mërzit, ha? Ta marim edhe këta, mos e kemi rrugës. Ja ta pysim, si ta pysim. Qa bëhet, laj, për ku je? Berat. Hajde, hajde, berat. Hajde. Si berat. Hajde, lere, si berat, e kemi rrugës, ola, në këthim, e marim në këthim. Hajde, ore, mos u mërzit fare. Ore, mosi. Shtiu qik, lëri lafet, hajde këtu, hajde, shtiu. Ore, bërë, të zbres, ola. Nuk zbret, do tani se ipja i. Shtiu, bre, të shtiu. Shtiu, qo, qik, qo, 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 qo. Ashtu dhe... Ku si ishte ala? Nuk e di, ishte... Nuk ka vend për atë ala, se marim do të. Të lutem! Hajtë, si jeni, mirë jeni, jeni rehat të gjithë. Rehat, rehat. O, prit, nja një sekundë se mos i kemi rrugës edhe këta. Quna, qa bëni, për ku jeni? Shme po mirë tjetër, o. Për Vlor, po di ku jeti? Për Dibër. Për Dibër, hajtë nëse rrugës jeni, edhe ju. Hajtë, në nëzëllat gjithë, ala, mos u mërzit. O, zotëri. Një sekond, një sekond. Ashtu, regullojmë qik pas qyrat. Hipë të gjithë. Mos pirë, mo, mos pirë. Ashtu, dhe... E, sa bukur. Jemi shumë të luntur, tani. Tani që unë bushë të plotë. Tani që unë bushë të plotë. Bjondin, moj, lajkatare. Tis ma vare, fare. Ku jemi këtu? Ne, në jyri të fjerit jam, Allah, sa i lama ta quna në Gjirokastër e ande nga ishë. Po, është ora 5, akoma në jyri të fjerit. Qa thua, ka vajt ora 5? Po. Mos, më vajt i orari gruas, duhet a marrë nga puna këtu në fjerë. Si? Dë gjotë që këtë të lëktu të taksit e tjera, vlajt, të vazhdo shveti. Po sigur në orën 12 t'i shantë tiranë. Ka që kam unë vla, 8:05 e kam orarin. Ure të pak që në qomë në shpi, mirë provimi që se kapa, po qomë dhe të fligju s'i time, mos me linë me strugë. Këtu jam, hajt miru pafshim, mos e vrim më mbjerë. Si miru pafshim? Toke këtu? Iga. Toke këtu, frasë. Mas marim. Qefi, më vjen keq. Hajt se kam pokon atirë, mos e vrim më mbjerë.